Mënyrën. Duke gënjyer. Si duke gënjyer? Duke gënjyer Qa për duke familjen gënjyer? teme. Qa duke gënjyer? Familjen teme, Jo, pra. ka A një një gjove ka një të mënyrë prami. tjetër se ti i the ti Fike. e gatshme të prishësh Fike. çdo lloj familje. Fike, pra, Si? ha, fike. Si? Ja. Si është e gatshme Fike. të prishësh çdo lloj Duke familje? net me një burr martum si Miri. E? Tjetër. Edhe? Po, Po, a edhe do çka mo? ka bërë ajo? Çka ka Duke bërë net me një burr martum Çka dhe ka flirtu me bërë? Po Mirin, çka do ka tjetër. bërë? Çka ke parë ti fakt? Flirtim, tu Çka prek. ke parë ti Çka fakt? ke, më? Çka ke parë? Po, Çka fike ke pra parë ti? cigaren, he. Ti, na i sqaroj Tjetër. ti. Ti dhe Krusita na i sqaroj Thonso, çik. që na krijon Na i ne sqaroj çik. histori dashurie këtu Na me i sqaroj Krusitën, çik si për me prishet mbajt një person familja. që na han Na i bukën sqaro. kot. Vazhdo, Na i jepi. sqaro. Ti, ti. Na i sqaro. Ti, E çaletar prishi je vetëm ti. ajo. Ti çaletar E prishi je. Ja vetëm ku e ke familjen këtë e atij. Krusitën, E prishi që e ke vetëm. mbajt këtu E prishi afër, vetëm se ti për po ja. bati Jo, lojë ma jo, kot. prit. Ja, ja, Ti po i vete ti, vetëm ti e asaj marr dhe po i këtë kot. detyrohesh Ti e marr asaj dhe këtë po i kot. thua këtë gjë. Ti e ke pasë se je Ti po shkon jashtë, tek ajo dhe po i general. thua Do asaj. kafeto. Ti po i Kafeto. thua asaj. Ti pjaçe Na thuaj kafeto. çik si. Bjeri, bjeri. Na thuaj Po e ke çik si cigare, e jepi prishi ajo cigare. familje, si. Jepi cigare. Qa bëri ajo? Krusita, Kush i bëri Krusita, veprimet? Krusita, Kush i që bëri bashkohet me veprimet? ty. Kush i Se ti bëri s'ke veprimet? pikë lidhje Ore, me lëre Krusitën. Krusitën, ti lëre Ti, ti, Krusitën. ti, ti. Si shpjegohet? Ti nuk si je prishet tipi familjen, e Krusitës, e shpjegoj di ti. ti. Se ti po i shkon asaj gocës dhe po i kërkon arsye vetëm asaj Ti nuk je gocës. tipi Krusitës. Po i shkon asaj gocës. Krisita nuk Po të i do shkon ty. vetëm asaj dhe po i Jepi. thua asaj, po i Krusita, thua asaj ato Krusita, arsye bashko që me ka prish Krusitën, familjen. jepi Krusitës. Na e sqaroj Krusitës, çik si jepi na e ka prish Krusitës. familjen ajo. Tregoj, Si e ka prishur? Ti s'ke pikë lidhje me Si? Krusitën. Si e ka?